Dy dit pas atentatit që kishte për qëllim eliminimin fizik, policia e kryeqytetit ka marrë në pyetje Zamir Kalemin për të bërë të mundur zbardhjen e ngjarjes. Kalemi ka dhënë sqarime në lidhje me konflikte që mund të ketë patur ai kohë të fundit, apo edhe njërës të afërt të tij. 35-vjeçari ka treguar se ka patur të pamundur të identifikohet ndonjë prej atentatorëve për shkak se ngjarja ka ndodhur shumë shpejt dhe ata janë larguar. Kalemi ka treguar edhe itinerarin që ka përshkruar ditën e premte, ndërsa në momentin që ka ndodhur ngjarja, ka qenë duke u kthyer nga një lokal ku ishte me miqtë e tij, por u sulmua në momentin që ishte duke u kthyer në banesë. Policia e Tiranës e ka cilësuar të vlefshme dëshminë e tij, pasi ka nisur edhe me mbledhjen e kamerave të sigurisë në vendet ku Kalemi ka qenë përgjatë ditës së premte. Nga zbërthimi këtyre kamerave, hetuesit do të përpiqen të zbulojnë nëse Zamir Kalemi ka qenë i monitoruar përgjatë gjithë ditës së ngjarjes dhe personat që mund të kenë bashkëpunuar me autorët për dhënien e informacioneve për shënjestrën e tyre. Ekspertizi është bërë edhe automatit që u gjeti djegur pas ngjarjes. Hetuesit kanë zbuluar se kjo makinë është vjedhur në shtetin grek më 23 shkurt të një viti më parë, e ndërsa targat e saj janë vjedhur në vitin 2018 në kryeqytet. Grupi hetimor dyshon se kjo ngjarje ka lidhje me disa atentate të ndodhura në Shqipëri dhe jashtë saj. Saga ka vijuar me vrasjen e Aleksandër Sadikaj në autostradën Tiranë-Elbasan me eksploziv. Më pas, Akmarja ka vijuar me ekzekutimin e Edmond Papës në Selit, ku për këtë ngjarje janë identifikuar dy autor, ku vetëm njëri prej tyre ndodhet në qeli. Këta dy persona janë njerëz të afërm të Zamir Kalemit dhe vllajt të tij Andrea Kalemit. Ky i fundit i ka shpëtuar dy atentateve në Greqi. Përplasja mes dy grupeve dyshohet se ka nisur nga prishja e pazareve të drogës.